Në emër të Zotit fillojmë, vetëm prej ti ndihmë, falje, udhëzim e pranim të pendimit kërkojmë. Atë e falenderojmë për gjitha dhuntit dhe të gjitha të mira të cilat i gëzojmë dhe çdo ditë me to jetojmë. Është normale që njeriu kur i kërkohet diçka, kur i kërkohet ndonjë obligim, edhe ai t'i kërkojë të drejtat e tij. Do të thotë përballë obligimeve edhe punëve të cilat i lypni prej meje, çfarë bëni pastaj ju për mua? Kjo është normale, nga se njeriu është i krijuar në këtë formë. Dhe pikërisht duke u nisur nga ky kënd, Zoti i madhreshëm, njeriu para se t'i kërkojë obligime, para se t'i kërkojë disa gjëra që duhet t'i bëj ai, i tregoj se çfarë bëri ai për të. Pra, çfarë bëri Zoti yt për ty? Zoti i madhreshëm bëri shumë. Bëri aq shumë sa që nuk ka mundësi njeriu ta paramendoj jetën pa begatitë dhe të mirat të cilat Zoti ia dha njeriu. Fillimisht njeriu erdhi krijesa e fundit në tokë, që i bie se Allahu i madhreshëm njëherë krijoi gjithçka. Pastaj krijimin e tij të gjërave e përfundoi me njeriu. Kjo për t'i krijuar njeriu të kushte normale dhe për t'i krijuar komoditet që pastaj njeriu me lehtësi dhe pa telashe dhe probleme të mëdha ta përballoj këtij dhe ta bëj jetën në formën më të lehtë dhe më të mirë. Allahu i lartësuar fillimisht krijoi tokën dhe qiejin. Ashtu si kurse ai tregon se ato fillimisht ishin së bashku, pastaj i ndau dhe secilit planet ja dha vendin e vet. E bëri qiellin ashtu siç e shohim sot. E bëri edhe më të mirë sepse ka shumë e shumë gjëra, ka shumë e shumë planete dhe shumë e shumë krijesa të tjera të cilat ne nuk i dim, nuk i shohim, por as nuk i dim, të cilat me çdo ditë pothuajse po zbulohen. Pastaj e bëri edhe tokën këtë formë që është. Tokën e bëri të atill që njeriu të jetojë në të me të gjitha kushtet që i duhen. Allahu i lartësuar për njeriu krijoi gjithçka dhe pikërisht ai vetë thot në Kur'anin e Madhreshëm, ai është që për juve krijoi gjithçka. Do thot gjitha këtu i krijoi për njeriu. E krijoi qiellin, e krijoi kulum me cilin mbuluhet toka dhe mbuluhet edhe njeriu. Allahu e krijoi qiellin, e krijoi diellin, e krijoi hëndën dhe krijoi të gjitha këtu planete të cilat janë pothuajse ashtu shumë sa që nuk mundemi t'i numërojmë. Pastaj nëse kthehemi në tokë, fillimisht Allahu i lartësuar e bëri tokën të përshtatshme për njeriu, që njeriu të ecë në të ka të dhënë. As nuk fundoset, as nuk e përbin toka dhe as nuk ka ndonjë rrezik sa do që esë në për tokë. Bëri që në tokë të mbinë bimët, dronjet dhe të gjitha ato të cilat të i shërbejnë njeriut dhe ja lehtësojnë jetën. Allahu bëri në tokë edhe shumë kafshë të ndryshme të cilat gjithashtu i futi në funksion të njeriut. Të gjitha këto, Allahu i lartësuar i bëri për njeriun. I bëri për njeriun nga se donë t'ja përqoj një mesazh të qartë njeriut se une para se me kërku prej teje, ato që do t'i kërkoj, ja dëgjo se qëfar unë kam bërë për tyje. Ja pra, nëse e morrim dilin dhe vetëm pak meditojmë rreth ti. Dilin për cilin shkencëtarët e kozmosit thënë se dili, edhe pse e rrezon tokën, kaq larg që është, ajo është i mbështjellur me errësirë. Do thotë kush e bëri dilin këtë formë që ta rrezoj tokën në të cilën është krijesa njeri, në atë mënyrë që as mos digjet toka, as mos dëmtohet dhe të ketë nevojë për rrezet e diellit. Pastaj, po të njëjtë shkencëtar, thonë se sikurse dilli ta huq vijën në të cilën lëviz, vetëm një distancë shumë të shkurtë, kish me e djeg tokën edhe kish me kall njeriu, edhe kish me bë jetën të pamundur në tokë. Pra, ja se çfarë pozite dhe si e krijoi Allahu i lartësuar vetëm diellin që kaq shumë shërbim i bën njeriu, që nuk mendohet jeta, është vështirë të mendohet jeta pa rrezet e diellit. Këtë ndoshta më mirë e kuptojnë edhe ata njerëz të cilët jetojnë në pole veriore, në të cilat nata është nga njëherë gjysma e vitit, po dhe dita verës është gjysma e vitit. Do të thotë me muaj të tërë nuk shohin dill. E ndërsa dillin Allahu e bëri të përshtatshëm në atë formë, edhe pse është i zjarrt, edhe pse mund të djeg mirë, po ja që e rrezon tokën, rrezet arrin në tokë
pa e dëmtuar tokën, pa e dëmtuar njeriun, por kundrazi duke I shërbyer njeriut. Njashtu dhe hona, njashtu dhe planetet e tjera. Mos të flasim pastaj për ajrin me cilin Allah I lartësuar e mbështjellit tokën. Ajrin që nuk ka mundësi njeriu të jetoj pa te. Këtë më së miri e kemi kuptuar dhe rëndësin e kësaj e kemi kuptuar kur u sprovuam me sëmundjen që e keshim para një viti ose dy viti, sëmundjen e Covidit. Allahu mos e ktheft edhe një herë atë edhe asnjë sëmundje tjetër, na rujt prej çdo të lige, ku njerëzit më të vërtet problemin kryesor, ata që I kapte kjo sëmundje, problemin kryesor e kishin me oksigjen dhe frymëzimin. Dhe aty e kuptuan se sa e rëndësishëm është oksigjeni. Pastaj sa e rëndësishëm është që njeriu e merr oksigjenin pa një as lodhje dhe as pa pas nevojë me I ofru dikush. Këtë e bën njeriu vazhdimisht, sepse Allahu në këtë formë krijoi njeriu, e ja krijoi edhe oksigjenin dhe bëri që trupi I tij ta marr oksigjenin. Këto dhe të gjitha tjera begati në kozmos të cilat nuk ka mundësi ti numërojë, sepse edhe vetë Zoti I Madhreshëm Kur'an thotë, edhe nëse mundoheni ti numëroni begatit e Allahu ndaj jush, nuk ka mundësi ti numëroni sepse ato janë të shumta. Mirë, po ja që disa prej tyre I përmendëm. Mirë, pastaj më shohemi në tokë. Dhe shohim se çfarë bëri Allahu I Madhreshëm në tokë. Fillimisht e bëri tokën stabile, që njeriu të jetojë në të pa problem. Edhe pse aty këtu ndodhin tërmete, të her pas hershme, ose lëkundje, ose vërshime, mirë po janë të rralla. Janë të rralla dhe në vende të caktuara. Dhe këtu pikërisht Allahu I lartësuar I bën që njerëzit të friksojnë në mënyrë që njerëzit ta njohin Zotin dhe të kthehen ka Zoti, I cili tokën të cilën e ka bërë stabile, mundet edhe me lëviz, mundet edhe me lëkund edhe me dridh. Andaj këthenjë Zotit të tokës, Zotit juj dhe Zotit të gjithësis dhe loteni atë dhe nënshtroni urdhit të tij. Pra tokën e bëri të rrafsht dhe e bëri të përshtatshëm për të jetuar në të. E bëri në atë formë që çdo vjet I nxjerr frytet e saj, qoftë nga pemët, qoftë nga perimet, të lloj-llojshme, të cilat nuk janë të një shije, as nuk janë të një lloji, as nuk janë të njëjtës kohë. Domthonë vazhdimisht në çdo kohë kemi pem dhe kemi fruta dhe kemi bim të cilat I shërbejnë njerëzit, ushqehet prej tyre, I përjan ato, kënaqet me to dhe domthonë gjatë gjithë vitit e shoqërojnë këto. Pastaj Allahu I lartësuar krijoi në tokë edhe kafsh të shumta, të cilat pothuajse të gjitha I futin në funksion të njerëzit. Të gjitha, disa prej tyre për ushqim, disa prej tyre për veshmbathje, disa prej tyre për të ndihmuar në punët që I ka njeriu, disa prej tyre për ta mbajtur baraspeshën e gjithësisë dhe pastërtisë në tokë. Madje nëse shkojmë te njëna prej krijesave më të mëdha që është balena, për shembull, që është disa toshe dhe jetra toshe balenash. Mirë po, edhe pse është kaq e madhe, prap njeriu është ai I cili ushqehet me ushqimin e balenës. Që I bjen se Allahu I lartësuar edhe këtë gjallësi kaq të madhe prap e futi në funksion të njeriu. E gjitha këto mirësi, gjitha këto I bëri për njeriu. I bëri që njeriu kur të vjen në tokë pastaj krijesa e fundit, ti gjej të gjitha të gatshme. Do të mos I mungoj asgjë, sepse sikur ti kërkohej njeriu të bëj disa ti kryej obligimet të cilat e ka caktuar Allahu, kishim thonë po unë s'kam kushte, nuk kam mundësi, nuk kam ku të ushqejem, më mungon oksigjeni, më mungon drita, më mungon rrezet, më mungon shiu, më mungon nota, më mungon dita, mirë po gjithaj ka këtu. Do si mungon njeriu asgjë. Dhe me plot të drejtë Allahu I martësuar pastaj e kërkon njeriu që të kryej obligimet. Obligime edhe detyrat të cilat e ka caktuar Allahu njeriu në atë formë të cilat përkojnë për përgatitjen e tij psikofizike, por nuk kanë detyra, nuk kanë obligime që dalin jashtë kapacitetit të tij fizik, as jashtë kapacitetit të tij mendor. Sepse Allahu I lartësuar këto I krijoi, këto gjëra I krijoi për njeriu, me ia bën njeriu një jetë më të mirë, edhe me lumturu njeriu në këtë botë normal si mas sozave të jetës së kësaj bote, andaj edhe nuk lyp diçka prej tij që e rëndon. Sepse gjithë këtë kujdes edhe gjithë këtë interesim të madh që I ka tregu për njeriu, nuk ka mundësi të sjell diçka, edhe të kërkoj diçka për ti që e dëmton. Për atë edhe njeriu erdhi në tokë, e solli Allahu në tokë dhe I gjeti të gjitha të gatshme, gjeti vendbanim, gjet ushqim, gjet kushte për të jetuar që pastaj për të përgjigjur urdhën të Allahut në formën më të mirë, pa u dëmtuar, pa u lodhur shumë dhe pa u ankuar se I mungojnë kushtet edhe I mungojnë
elemente të cilat i ndihmojnë për kryen e obligimeve. Pastaj nëse e shikojmë edhe vetë njeriu, nëse nalim te njeriu, çfarë bëri Zoti për njeriu, një njeriu vetë në trupin e tij? Po nëse i dëgjojmë shkencëtarët e ndryshëm, mjekët e ndryshëm që flasin për përbomin e njeriu, pastaj shumë prej tyre janë zbuluar dhe për mosën e gjerë, më në dhe ne i dim se çfarë përbom trupi i njeriu, çfarë mrekullie, të gjithë këtë përbomje, të gjithë këtë kombinim, të cilin Allah i lartësuarja e bërë njeriu në këtë formë, fillimisht ia dha formën më të mirë, të jashtme, formën fizike, sa që nuk ka njeri që të dëshiran, moshën ndronë në formë tjetër, ose me marë formën një gjallese tjetër, që këtë regonë se Allah i lartësuar e ndëroj njeriu, e ndëroj dhe ngriti lartë kërja dha këtë formë, në formën të cilin e ka njeriu që ecë në dy kohë, ecë në kohë, dhe e ka pikërisht këtë formë. Mirë po edhe anën e mbrendshme, anën emocionale, pastaj logjikën, mendjen, zemrën, të cilën i dha Allahu i lartësuar, gjithashtu e ndriti njeriu dhe e dalloi prej çdo krijese, prej çdo krijese tjetër. Gjitha këto mirësi, gjitha këto begati, gjitha këto të mira që Allahu i lartësuar i dha njeriu, atëherë nuk i mbetet më njeriu me pyet hala, edhe më mundu me gjithë arsyetim se çfarë bëri Zoti për mua. Mirë po Zoti bëri shumë për ty e për mua. Allahu bëri shumë për ne. Bëri çka nuk mundet me bëj askush. Çka ndoshta asnas kesh me ditë, jo ndoshta po sigurt nuk keshim ditë me e vao për vetën tu. Nuk keshim ditë me keniu në formë në vetën që të formë që jemi. Nuk keshim ditë me javon gjitha këto të mira, këto begati, këto organe të brendshme dhe të jashtme që i ka njeriu, s'kishmi ditë me javon vetës. Nuk keshim ditë me ja keniu vetës gjitha këto kushte që ja krijoi Allahu jotë. Kështu që Allahu bëri shumë më shumë për ne se sa na që do të bënim për vetën tu. Andaj ti si pashë pyte vetën, qëfar bëjë unë për Allah? Qëfar bëjë unë për Allah? Sepse është normale dhe është endershme dhe është njërzore, që nëse dikush të banit mirë, du të falendërësh dhe është njërzore. Sepse kështu dhe banë kërkën që e mira, mu falendërën së pakë, nëse s'kemi mundësi me ja këthy, edhe ne me një të mirë, me falendërën për mes një të mirës, atëre falendërën me gjuhë, themi falemderit për punën që ne kërën, për mundësin që ne kërën. Mirë, nëse ajo ndihmës edhe e mirë që ne i ka bo njëri jo shumë e modë, se nuk nëvën me se falenderohen, sahen në përmendët, për shambull ata të cilët kanë qenë të smurë, e të cilët kanë gjetë shërim edhe mjekim në përspitalet të ndryshme, për mes durve të mjekve të ndryshme, nuk ndalën duke i përmendët dhe duke i falendru mjekët të cilët janë boshka këta, që ti kthehet shëndetja ti, ose ti largohet së mundi. Mirë, kjo është në regullë, kjo është njerëzi dhe kjo është etikë. Sepse duhet t'i thuash faleminderit atij që ta bën edhe ditë mirë sa shumë të vogël dhe shumë thjesht. Ai që të përshëndet, t'i thuash faleminderit, e le mund të bëj diçka më të madhe. Po Allahu i madhërisëm që i bëri gjitha këto për ne. Gjitha këto, duke filluar nga kosmosi, kushtet që i përmendëm më herët, pastaj në tokë, pastaj në vetë njeriu. Gjitha këto. A do të kishte të mashallah më të madhe, edhe kooperaci më të madhe, si sa mos më thon faleminderit Allahut të madhërisëm. Më thonë falenderit, edhe panë vazhdimisht edhe panë dërprej, por gjitha këto që mi gëllonti, gjitha këto të mire që ju mi gëzaj, të cilat i kuptoj të sa prejtyre, por disa nuk ja u kuptoj rëndësimin vetëm se pasi që të sprovohë me te. Sa njerëz shëndetin e vlerësojnë vetëm pas së mundjes, sa njerëz sigurin edhe stabilitetin e vlerësojnë vetëm pasi që të shëqërej frika, sa njerëz e vlerësojnë pasurin, ushqimin, veshëmbatin, vetëm se pasi që të privohen për tyre, t'i kapë varfëria dhe t'i kapë skamja. E kështu që në pa e pritë, më u sprovu, Allah më në sprovu me largimin e ndonjërës prej këtyre begative dhe dhuntive të cilat kemi, duhet me të falendrojmë Allah në këllë nështë, të edhim, të pranojmë se gjitha këtë të mira i kemi prej Allah, se nuk ka kush që i ka bo këtu për vete, nuk ka njeri që i ka kriju vetë vete, e lejmo me kriju diska tjetër, sepse Allah i lartësuar, thot, ata, a janë kriju për jasë gjëriqit, rasisht, apo e kanë kryu vëtë vetën, s'ka nësë jasë njërë, në s'ka njeri që ka kryu vëtë vetën, po edhe nuk ka njeri që ka orë rasisht, sëpse nëse e ka ndodhë rasësia njëherë, që kemi orë në rasisht, pëse nuk ndodhë që dhe dikush me orë që ta është rasisht. E kështu që asë njërë një opësien, nuk existan, si pas logikës që njërë, asë s'ka njeri që ka kryu vetën, asë s'ka njeri që ka kryu diska.
mbetet opsioni i tretë e njeriu edhe gjithçka që është krijesë e ka krijuar diçka që quhet krijues, ai është Allahu fuqiplot. Andaj këto pro Allahu i lartësuar i bëri për ne dhe bëri shumë. Po çfarë bëjmë ne për te? Çfarë bëjmë ne për Allahun? Pastaj të gjitha ato që do t'i bëjmë ne për Allahun, gjitha ato që i ka kërkuar Allahu, ato nuk është që Allahu i kërkon për vetën e tij, sepse Allahu ekzistonte, edhe Allahu është i pafillim kur s'kishte njeri, dhe nuk kishte nevojë për njeriu, as kishte nevojë për kozmosin. Allahu fuqiplot ishte krijues edhe pa kriju, akoma pa kriju. Allahu ishte furnizues edhe akoma pa e furnizuar askënd. Allahu ishte i dijshëm edhe ishte i plot fuqishëm edhe para se me kriju gjithësinë. Kështu që krijimi i qiellit, tokës e njerëzimit, pastaj respektimi i njerëzve urdhrin e Allahut, nuk është që i shton diçka Zotit madhreshëm, nuk është që i ashton pushtetin, nuk është që e bën më të fuqishëm dhe më të dijshëm, edhe nuk është që Allahu qenë ka i mvarur prej veprave të njerëzve ose veprave të krijesave të tij. Po edhe e kundërta, të gjitha këtu domo, nëse njerëzimi bëhet rebel ndaj Allahut fuqiplot, nuk don me besu, nuk don me njof, nuk don me falendru, prap kjo nuk e zvuglon pushtetin e ti as pak, as nuk ja ul fuqin, as nuk ja zbej dijen, prap është ai Allah që është, e që i bie se Allahu i plot fuqishëm, gjithë shka që kërkoj prej neve, kërkoj edhe për të falendruar Allahun, për të ditë të mirën, ndaj ati që ne ka bot mirën, mirë po edhe për të mirën tonë, për dobin tonë, sepse në një farë mënyre, Allahu donë dhe të na edukoj. Donë të na edukoj që t'i themi falinderit, t'i adim për nerë ati cilin e ka bo nerë. T'i adim për nerë ati cilin e ka bo mirë. E nuk ka dikush që në ka bo mirë dhe po në bon mirë më tepër se sa Allahu i plot fuqishëm me gjitha këto që i përmendëm, e ka edhe shumë ma shumë të cilat nuk u përmendën edhe nuk ka mundësi të përmendën, nuk ka mundësi të numërohen, sepse të mirat, begatit e Allahut të cilat i ka bo për neve, po me ku po zbulohen. Çdo ditë po thuaj se po dalin treja, që i vjen se nuk ka mundësi njeriu me numru ato. Mirë po njeriu ka mundësi me boni gjë. E ajo është me falendëru Zotin për çdo dhunti dhe për çdo të mirë që e bëri për te. Edhe pastaj mënyrën e falenderimit me bo ashtu qysh na ka porosit Allahu i madhrishëm. Kur i bëjmë, kur dikush prej njerëzve na bën një të mirë, edhe them po dojmë të falenderojmë, ose po do dhonë më të banit mirë. Thot falenderimi më i mirë është për mua nëse e banë këtë. Të thot, nëse donë me e falenderu njerim që të ka banit mirë, kja kjo është forma më e mirë që më falenderan mua, po thot aj njerim. Edhe Allah i lartësuar. Po thot, nëse donë me më falenderu mua, atëherë ja formën të cilën duhet me falenderash. Edhe formën të cilën unë e preferaj, edhe unë e du që të me falenderash. Se si duhet të falenderojmë Allahun, si duhet ta respektojmë, të nënshtrohemi ndaj tij, shpresoj që në emisionin e ardhshëm do ta shtjellojmë. Mirë po ajo që mbetet edhe porosia e gjithë këtyre fjalëve që i them, është se pasi që të pyesësh se çfarë bëri Zoti im për mua, pyete veten çfarë bëra unë për Zotin tim, pasi që e kuptove se Zoti yt për ty dhe për mua ka bërë shumë. Shumë. Të pa dhunti dhe begati të panumërta. Andaj pyet veten, çfarë bëra unë për Zotin tim ose çfarë bëj unë për Zotin tim? Të nderuar shikues, kaq ishte për emisionin e sotëm. Ju lë nën përkujdesjen e Allahut të Madhërisëm. Shihemi në emisionin e ardhshëm.